situata do të vazhdoj, si pas raportit gjyroshkencës, deri në datën 15 shtator. Por deri në fund të gushtit duhet jeni të bindur që temperaturat do i kemi ekstreme, që do të variojnë nga 37 deri në 42 gradë, dhe normalisht kjo është një situatë që kërkon sakrific, kërkon angazhim, kërkon rritjen e përgjegjësisë pas një vere të nxehtë dhe të zgjatur, lind një problem shumë i rrezikshëm. Cilët do të jenë këto? Spari do të kemi parasysh që periudha e ripërsëritjes së termometrave është me kohë dhe limite të përcaktuara. Ne si mjet në vitin 2000 duke llogaritur termometrat e vitit 67 në periudhën e kthimit në një herë në 50 vjet, ne përkojmë me vitet e rrezikshmërisë së lartë të termometrave në territorin e Shqipërisë. Në të dy korridoret Elbasan, Tiranë, Dibër edhe Shkodër, Korçë e tjerë. Kështu që ne duhet të tregojmë një kujdes të veçantë në raport me situatat e pritshme. Kanë filluar lëkundjet e para të tërmetit që janë në rajonin e Elbasanit, kryesisht janë shfaqur në Çuks. Ne do të lutemi Zotit që të mos ketë tërmete me pasoja, por në gjithësësi do të thonë normalisht do të jemi të përgatitur, sepse normalisht rreziku i tërmeteve në vitin 2017 dhe fillimi i 2018, siç parashikohet edhe nga gjeoshkenca,